Jemi në transmitim të drejt për drejt, jemi me zyrën e ankesave, tash jemi në transmitim edhe në radio Duka Gjini, një përshëndetje ngrohtë për gjithë juve që jeni duke na dëgjuar atje, jemi në transmitim në TV, jemi në radio, jemi në live stream, në Facebook, tek zyrën e ankesave dhe tek RTV Duka Gjini, gjithandej me mundësi të jashtëzakonshme për të na ndjekur, për të na përcjellur, për të na raportuar, për të na dëshmuar e të reguar. Po vazhdojmë besim në fokus tek Covidin, në fakt për shkak të situatës në cilën gjendemi, zyra ankesave gradualisht do t'i kthehet edhe problemeve zakonshme të cilat i trajton, por do të mbesim edhe për pak ditë të fokusuar tek SARS-i, tek COVID-SARS-2, gjithsesi tek virusi që po e shkakton sëmundjen Covid. Kam drejt për drejt drejton Saliun, është drejtori shtëpisë së shëndetit në Preshev, natyrisht për të pasur mundësi që të flasim pak më në detaje për gjendjen e bashkëqytetarëve tanë shqiptar në jug të Serbisë, gjithsesi në Luginën e Preshevës. Përshëndetje zoti Saliu. Kënaqësi e veçantë ju kem drejt për drejt. Natyrisht që pyetja e parë që na bie ndër mend në këto momente është: a ka qytetar shqiptar të Luginës të infektuar? Nëse po, sa është numri i tyre? Preshia momentalisht është një situatë qetë, gjithçka është në kontroll. Është pak interesante me Preshjevën se deri tani nuk kemi pas asnjë të infektuar dhe momentalisht nuk kemi asnjë të dyshuar. Duke pas situatën geografike që Preshjeva gjendet një zonë kufitare, do të thotë në kufi me Maqedoninë Veriore, në anën tjetër me Kosovë dhe pjesën e sipërme apo veriore me qytetet sërbe dhe Bujanocin, Preshjeva momentalisht për fatmin ka as të infektuar as të dyshuar. A ka pasur testime? A janë bërë testime? A ka pasur të testuar? Po, kemi testu rreth 67 persona, do të thotë të gjitha ata që kanë qenë izolim, do të thotë se Preshjeva ka pasur rreth 1760 persona që momentalisht prej shpallës së gjendjes së jashtëzakonshme kanë qenë të izoluar për 28 ditë. Të gjitha ata punëtorë që është dashur të kthehen në punë, si në polici apo në qerrët në institucione tjera shtetore, është dashur të bëjnë testimin e obligueshëm për Covid. Preshjeva ka qenë rreth e 6-ta në Serbi për numrin e të izoluarve. Do të thotë edhe në një farë mënyrë kjo neve na ka ndihmuar që ta persona që kanë nga cili do shtet kanë qenë të izoluar në shtëpi dhe s'kan pas drejt kufar me dalë nga shtëpia, me kontrol strikt nga policia, do të thotë kanë pas telefonata 2-3 herë në ditë për me kontrolu ata persona apo i përmbajnë kësaj restriksioni që i ka shpall vetë epidemiologët e ndryshëm. Dhe ju përthoni që ky karantinim strikt i të ardhurve dhe persona në faktë që janë dyshuar për shkakt kontaktit, ka bërë që të mos përhapet virusi? Po, duke shikuar qytetet afër, Kumanova më duket i ka rreth 400 infektuar, Gjilani ka një 70, më duket tash sigurt jo, Bujanosa për fat keq i ka pas 4, edhe Vraja që e kemi qytetin më të afërt 40 km i ka rreth 70 infektuar. Do të thotë Preshjeva s'ka pas asnjë deri tash të infektuar. Qytetarët ju kanë përmbajt strikt, do të thonë rekomandimeve që i ka bë Instituti për Shëndet Publik dhe Ministria Shëndetësisë. Thotë Serbia prej 15 marsit ka qenë gjendje jashtëzakonshme. Ne kemi pas orë policore strikte, sidomos për festat e Pashkëve dhe festat tjera që i ka pas për vikend. Ne kemi qenë mbyllur ka 84 orë, do të thonë shtëpi nga dita premte deri ditën e hënë apo të martën, nga 84 orë mbyllur. Qytetarë strikt ju kanë përmbajt, përveç Preshjeva që është edhe si qyteti më i diskriminuar besoj që në Evropë, turmat më të mëdha bënë për banka, qytetarët e ndryshëm kanë prit aty rreth me orë të tëra për të kryer obligimet ditore të tyre. Ne si shtëpi shëndetit kemi bërë një farë pune që kemi shpërndarë për vetëdijen e qytetarëve, kemi shpërndarë maska, kemi shpërndarë dorza. Do të thotë qytetarët ju kanë përmbajtur rreth Preshjeva ka qenë izoluar rreth 870 orë, do të thotë pisi u shpall gjendja zakonshme apo i bie rreth 27 ditë, do të thonë pa ndërprerje me qenë shtëpi. Do të thonë edhe kjo ka ndikuar fare këtë që t'jemi pak si... Qëta që arsojmë për qytetarët e Kosovës, fakt se edhe këtu kemi pasur masa, por kam përshtypjen që kanë qenë pak më të leta izolimi në Kosovë. Si ka qenë e mundshme që dalin qytetarët, kush ka pasur drejt dalë, sa ko kanë dalur gjatë këtyre 27 ditëve? Po, në moshën, bi 65 vjetë nuk kam pas fare në fillim një 3-4 jam, nuk kam pas fare, vetëm një orë kam pas sa më furnizu me lokalet për ushqim.
zakonisht ne kemi qenë nga ora 5 e mëngjesit lirë deri ora 6 e pasdites kemi qenë lirë, do të thotë kemi mundë me kry të gjitha aktivitetet. Nga ora 6 presheva për këto 2 muaj ka pas 2-3 kështu dënuar nga gjyqi, pasi edhe dënimet kanë qenë mëdha. Në qoftë se ke qenë izoluar e ke thyrë këtë rregull, dënimet kanë qenë rreth 1000 euro, do të thotë ke paguar dënim gjyq. A në qoftë se e ke thyrë këtë orën policore pa nevojë që personat kanë dalë për shefin kon 2-3 duket, ka qenë rreth 500 euro, do thotë dënimi ka qenë rreth 500 euro nëse e ke thyrë izolimin. Ne kemi pasur edhe karantinën, tash u bë pak u politizu kjo edhe në Kosovë. Në Serbi karantinimi ka qenë i obligueshëm. Ne Preshjeva si zonë kufitare, ne si shtëpi e shëndetit kemi pasur obligim të gjithë personat që kanë hyrë në Serbi, se ne kemi këtu afër Tabanocin me Maqedoninë Veriore, edhe për shkak Shkupi aeroportin e ka afër. Të gjithë personat që janë futur në Serbi, ne kemi pasur obligim me marrë ata persona, me dërgu këtu më afër ka qenë hapur banja Bojanosit. Do thotë, të gjithë ata persona që janë futur në Serbi nuk ka pas mundësi gjatë përveç karantinimit 14 ditë. Aty janë testuar, ku kanë dalë negativ, pastaj ata persona janë liruar me shku në shtëpi apo vetë izolim në shtëpi 14 ditë apo 28 ditë. Si ka operuar qendra juaj në fakt? A keni pasur masa shtesë, a ka pasur fluks më të vogël të pacientëve në këtë periudhë, apo si ka qenë në fakt situata me qendrën shoqëtare? Vetëm edhe pak frika ka bërë të vetën, po ne që nga dita parë kemi hapur edhe Covid ambulantën, do thotë kemi pas një ambulantë që ka pas boje me pacienta që kanë pas vetëm simptoma febrile, do thotë erë dhe temperaturë, që nga dita parë, do thotë, e kemi hapur këtë ambulancë, aty ju në paracit pacientët që kanë pas temperaturë, po për fatë mirës kemi pas edhe ashtë shumë pacientët, ashtë Afrika ka bërë vetëm, po ne kemi konsideru që këtë gripe e kemi kalu, si të pacienta kemi pas një numë një flukë shumë malë në janarë, në shkurt, më duket, me simptomat gripit, po atër nuk kemi pas teste dhe nuk kemi ndi qëfar, po me siguri se kanë kalu këtë një pjesë e madhe pa ditë pas simptomë. Pra dhe ju besoni që ka pasur qëtëta që mund të kënë kaluar më erët, a? Po mendoj ashtu se në basë statistikave që i kemi në shtëpinë e shëndetit, janari dhe shkurti ka pas një numër të madhë fluks pacientëve që kanë pas temperatura dhe jetë, po atër s'kemi pas as teste, as kur gjua dhe besoj që një numëri ka kalu këtë grip pa simptome, si s'dieta dhe rështat 80% e pacienteve e kaluin këtë grip pa pas kur farë simptome. Në cilësi në ekspertit, në fakt, jo pozicionit për si ekspert, si me ndoni që është menaxhua në Serbi gjithë pandemia? Po, Serbi në fillim me mjekësinë vllazërore, këta antoriza që e kanë me kinesët, kanë pas ekspert nga Kina, do të thonë, direkt nga Wuhan kanë pas ekspert kinez mjek, edhe i kanë ndihmuar që në fillim me sugjerimet e veta që i kanë bërë, dhe testimet kanë qenë ekstremt mëdha, do të thotë rreth 7000 teste i kanë bërë në ditë, që janë të kanë qenë ndryshuar në fakt me koronavirus. Rëndësishme ka qenë edhe pacientët që kanë qenë pozitiv nuk ka pas shansi me dhe në shpive të izolim. Kanë formu spitalet ndryshme, kanë përdor salat ndryshme sportive, banjat ndryshme, lokacionet ndryshme, të cilët i kanë vendos pacientët që kanë qenë pozitiv. Pa marë parasysh, a ke simptoma apo nuk ke, pacientët kanë qenë lumë në ato lokacione, që në fillim duke ishin si të mërshme, po kjo përsy që i kanë dimu shumë, personat pozitiv kanë qenë në spitalet të improvizume. Në thotë, pacientët që kanë qenë pozitiv, nuk ke pas shanti me dhe në shpirë, sikur vendet tjera, po besoj që sugjerimet e ndryshme që i kanë dhonë, kanë dimua dhe pak është numëri madhë në Serbim, duke të rrëth 10.000 është të infektu. Po, vetëm që është edhe numëri madhë i testëve, duhet ta potencionit. Kam bërë dhe një 7.000 teste në dit i kanë bo, besoj që në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe i tani për gjithë këtë kohë janë bo 7.000 dhe 8.000 teste në duke. Kretësisht. I kam bërë 7.000 ditë. Në fakt, ne kemi arritur afër 8.000 teste në gjithë pandeminë, që është shifër bukur e vogël. Por, më interesan, si paraqitet gjendja tashtë sociale, sidomos e komunitetit shqiptarë, do më dhe bashkëtetarëve tanë atje, marë paraqyshë masat, do të kenë ndikime ekonomikë, apo? Po, kam diku pak ekonomikisht, është Preshjeva ka 7% papunësumë, jo. Në regionës besoj që ka një qytet në urin aqë të matë papunësumëve. Tash edhe sot Preshjeva apo Serbia gjenja e zakonshme, sot hiqet faktikisht gjenja e zakonshme, Preshjeva nuk do të ketë nga nesër
orë policore, në Serbi nuk ka orë policore, tash përgjegjësia mbetet individuale, tash secili duhet marrë rrezikun vet pasi hiqet të gjendja e zakonshme dhe edhe nuk do të ketë orë policore, qytetarët faktikisht do të jenë të lirë dhe nuk ka kurfar kufizimi. Janë hapë edhe kafeterit, nga dita hëmë para 2-3 dite janë hapë edhe kafeterit, restorantet, qerdhët e fëmijëve pritën të hapen ditën e hënë, edhe nga dalë ka fillu edhe mund normalizu i jetë. Po shkojnë prajnë dhe një hapje më të shpejtë Serbia, por me intereson, a ka posë në këtë kohë familje që janë vënë në vështirësi të mbjetesës, marë parasysh, dhe si kanë reaguar institucionet, a ka posë në dim për këto familje? Po, shoqatat e ndryshme humanitare kanë ndihmu shumë familjet që janë në nevojë si për ushqim, si për shëndetësi, ashtu ka pasë ndikim edhe komunat tash ka po pakon ekonomike për 7 pikeve që në ndihmojnë edhe ndërmarsit edhe qytetarët e ndryshëm që kanë nevojë për ndihmë. Cili dhe të ishte në fakt rekomandimi juaj si ekspert, qëfar duhet bëjnë tash qytetarët pas kësaj hapje që pëndodhë? Cilat janë masa që do t'i kemë parasysh vazhdimisht? Distanca sociale mbetet tashmë dhe për një kohë ne do t'jetoj me këtë virusin, dësoj që maskat do t'jenë të obligushme për një kohë gjatë, dorezat, po maskat do t'jenë të obligushme pasi bartja e virusit dhjetë se si bartit, distanca sociale do t'jetë shumë e rëndësishme për një kohë gjatë, dhe tëtë ne do t'jetoj një jetë ndryshen nga të deri tani që kemi jetu, po tash përgjegjësia të ne mbetet individuale, dhe më thonë, nuk kemi sot hiqe gjendja zakonshme, s'kemi kufizime, kur farë, vetëm se kufit do të mesin byllë, gjithka qëtë do t'i e nga ta në funksion, edhe, ajo. Mirë, ndoshta, sa për fund, ju ofroni shërbime cilësore, në fakt, i keni kushtet në qendrën e shëndësis atje, dhe me interesanë, ka autoritetet Kosovës që intereson dhe njëherë për ku e dion për kushtet e për gjerat në gjashme? Po, dhe tani vizita them drejten kemi pasë edhe nga Republika Shqipërisë, Kosovës më pak interesime ka pasë, po përveç këtë 500 mjero të ashtika të qeveria, 200 mjero për Preshev, 200 mjero për Bjenas dhe 100 mjero për Medveq, interesime ka pasë, po ndima jo, ne sa do pak obligime ka dhe shtetin Sërbisi, shtëpi që ndetit njëve të ndimoje, po kemi probleme, po zëto që gjithë ka u rejo, po kemi probleme. Me gjithat ju... Këtë maternitetin jashtë spitalor, do të të bëhen lindjet, po nuk kërë hapë kjo në 2015, nuk është hapë e kompletume, do të nuk kemi anesteziolog, nuk kemi kirurg, andaj edhe lindjet në ikin, dikun tjetën Preshjevë dhe komunën e Preshjevës, rrëth 250 lindje bëhen vitë, kurse në lindje që i bëjmë të në Preshjevë rrëth 50, në të hapja ka qenë një fanënyrë edhe e përshpejtuar dhe politike që Preshjevë të ketë një maternitet e hospitalor, po në kam bëndë gjyst, kemi po kërkesën një që të kompletojmë këtë maternitet, po kanë hasë në vesh shordër, për ndaj edhe me ato problemi që kemi po prapë pjarim të lindin dërëth. Do shta për kuriozitet, ku shkojnë, ku bëjnë lindjet në Vranjë, në Serbia, po në Gjilanë? Shumica në vratë. Mirë, vetëm me interesoj si kuriositet kjo e fundit. Unë të falenderoj shumë, zotë Saliu, për gjitha informacionën në fakt dhe për gjithë përshkrimin. Urojmë që të mos ketë raste në Preshevë dhe natyrisht tashë tutje të keni edhe me letë. Faleminderit edhe juve dhe gjithë vizitorve apo shikuesve tuaj. Ishte drejtori Saliu, drejtori i shtëpisë së shëndetit në Preshevë. Fakt kemi pasur një bisedë shumë kualitative me shumë informacione për gjendjen e bashkëqytetarëve tanë në Luginë. Fatmirësisht në Preshev nuk ka pasur asnjë rast të testuar pozitiv, ndërkohë që zoti Saliu na ka shpjeguar shumë për masat e ashpra, ndërhyrjen e shpejtë që ka bërë shteti serb natyrisht.